Faleminderit shumë Arbresha për linjen. Jo, rastësisht bashkë me kameramanin Egzonin zgjodhëm këtë mural prapa meje, që në fakt ka të vizatuar librat cilët simbolizojnë edhe dijen që kërkojnë fëmijët, sidomos nga komuniteti Rom, Ashkali dhe Egjiptas, që për hir të së vërtetës mbeten më të lënë anash edhe për shkak të kushteve ekonomike dhe jo vetëm. Është interesante që fëmijët në fakt janë kurioztar dhe afrohen gjithmonë afër kamerës dhe deri tani i thuaj se të gjithë që i pyet, ata vjojnë shkollën, që është një lajm teti mirë. Këtu kam pranë vetës edhe një fëmijë që në fakt të kishtë dëshirë të qëndronte afër kameras për sa kone për bëshim gati për këtë linjë të drejt për drejt. A ma të regon e emë në tutë? Unë që e ma zëshole, emë 14 vjetë. A zëzë edhe ju shkoni në shkolla, po? Po. Cilën klasje? Jam klasën e 7. Qëka të pëlqen në shkollë? Pëlqen matematika, eduka qëtëtarja, këta lanë të mira që janë abrinë. A ki qef me shku në shkollë, a shkon me qef? Po. A ki shok, a ki... Kam shok, shoqe. Qështë presin krejt rethi atje, qëka të pëlqen në shkollë, a mirë shme aktivitete, sport në shte? Mirë na me një sport e quajtur futbol, kam shok në gusht, shoqe në gusht, edhe pse nuk janë komunitetit tjunë, Ashkali, janë shqiptar, edhe qoj mirë me to. Shumë mirë. Ti, cilin sport të do ma shumë, futbol, basketbol? Futbolin. Me mësua për mësën shumë? Po. Bravo. Arbresha, në fakt fëmijët këtu të gjithë të regojnë pra që janë në shkolla ku në fakt janë shumicë shqiptarë dhe ajo që këta thonë pra është kanë një loj interesi për të vjuar mësimit pavarësisht kushteve të rënda. Vendin nga ku për lejmërojmi është lagja 28-29 këtu në Fush Kosovë ku kryesisht edhe janë të përqëndruar dhe banojnë komuniteti Rom, Ashkali dhe Egjiptas. Në fakt, këtu vrehet dhe bie me njerë në sy që një numëri madh i banorve në këtë pjesë qëndrojnë pra skajve të rrugve duke komunikuar me njëri tjetrin edhe për shkak ndoshta të numëri të madh të papunve që ndikon drejt për drejt edhe në aspektin ekonomik të tyre, qka edhe vështërson edhe procesin e shkollimit. Me gjithatë, gjithë qka pra raportohet nga ky vend duke marë parasysh një kronik të mbrëmshme në Glengosovë dhe të parëmbrëmshme, ku në fakt u edhe transmitua një kronik e cila të regonte se si ky komunitet ishte më i veçuar që ka ngjalli shumë reagime në aspektin e diskriminimit ndaj komunitetit Rom, Ashkali dhe Egjiptas dhe në veçanti fëmijëve nga këto komunitete në Kosovë. Ne do të marim këtu edhe opinionet të tjera sa i përket mënyrës e si ata trajtohen nga shumica në këtë ras, pra nga shqiptarët, në qoftë në institucione, qoftë në shkolla, por qoftë edhe në integrimin e tyre në shoqërinë tonë. Këtu pranë meje afër kam edhe Bashkim Krasniqin, i cili është edhe zëvendës kryesues në kuvendin komunal të Fush Kosovës, gjithashtu edhe përfaqësues i komunitetit këtu në Fush Kosovë. Zonë Krasniqi, faleminderit për kohën i nderuar. Faleminderit. Unë në fillim kur e bëra hapjen nga kjo intervistë direkte, pra jo rastisht e njisa nga një mural në cilin pra figurojnë libra dhe ndoshta tregon që komunitetet në përgjithësi Rom, Ashkali dhe Egjiptas duket se kanë një lloj eturie për thithur dijen, marë parasysh edhe sfidat ndryshme, në kodë ndryshme, por edhe ato ekonomike. Vërtet, ai pikturim jo rastisht është bën pikërisht në atë vend, sepse një organizat ka orë dhe ka pyte, ka bëhat pikturim, sepse të komunitetet kemi dashmi u tregu se ne veç tash e tutje e dojmë mësimin, e dojmë arsimimin, edhe dojmë të hecim për para me arsim me edukim. Ajo është qëllimi. Dhe në krasnishë, ne raportuam si Klan Kosova, por nuk kanë qenë fakt ralla edhe raportimet nga medjet ndryshme, sa i përket situatave ndryshme kur fëmijet e komuniteteve nuk është se kanë trajtimin më të mirë në institucionet shkollore. Si keni pa rastin e fundi dhe si në fakt që ndronë situatën të ne? Fillimisht unë po e shfrytëzoj rastin të ju falenderoj ju e Klan Kosovën të e keni bo publike këtë rast të cili na u ka prek gjithë neve. Dhe më thonë, kur thonë të gjithëve, jo vetëm komunitetin Roma, Shkali e Gjiptian, po edhe një pjesë të komunitetit shqiptar që janë di keq me atë gjest të cilën e ka bo ajo shkolla, apo ajo mësuse, apo qka arsimtar, apo qka ke ajo. Sepse unë ndjeva jashtë zakonisht
i rëndë dhe ofendum edhe me fjalimin e ministrës ku ministrja nisi fjalimin edhe thot ku në dorë do të ketë abetaren do të ketë në dorë nxënësit shqiptar. Ne dimi që abetaren do të kenë të gjithë ata të cilët i ndjekin shkollën, pavarësisht të cilët komuniteti përkasin, edhe komunitetet tona e ndjekin shkollën shqipe. A e ndjeni ju si komunitet diskriminimin qoftë në shkolla apo qoftë në shoqëri? Sa është një pasqyrë reale e asaj që u raportua në teren? Themi drejt, pak kishim dashur me fol për racizëm në Kosovën tonë, Kosovën e lirë, tash sa vite mbas lufte, po për fat keq po ndodh. Po shihin situata, domethënë kemi plot situata even që janë të prekshme dhe shifën me sy. Neve na vjen keq pse po ndodh sot kjo këtu në Kosovë, po kemi plot edhe raste që nuk janë nuk dihen, nuk janë për njerëzit të nuk shihen. Domethënë plot raste ka të cilët diskriminojnë edhe në autobus, diskriminojnë edhe në për shkolla, diskriminojnë edhe në për rrugë, diskriminojnë edhe në për kafe. Ka raste kur në për kafe i kanë përjashtuar jashtë, nuk ju qesim kafe sepse jeni me ngjyrë. Po zoti Krasiçi, sa në fakt pasqyron diskriminim edhe fakti që pra këto komunitete jetojnë kryesisht pra në lagje. Ne shohim pra që kryesisht u ka vetëm banorët e komuniteteve dhe nuk inkuadrohen shqiptarët, nuk përfshihen shqiptarët mbrenda këtyre lagjeve. Them drejtën, ne atje pak më larg e kemi një lagje e cila më herët ka qenë e banuar me shqiptarë. Momentin kur kanë filluar disa pjesëtarë të komunitetit të blenë tokë aty, tash vetë shqiptarët kanë filluar të dalin prej atij vendit edhe nuk qëndrojnë aty. Arsyet nuk i di pse. Edhe vetë nuk i di arsyet pse. Pse na ju pengojmë që jemi me këtë ngjyrë? Pse na ju pengojmë se jemi të komunitetit egjiptian apo komunitetit hashkali apo komunitetit rom? Na këta që jemi, unë besoj edhe mendoj që ne jemi pasuri e këtij vendit. Ne nuk e jemi dëm i këtij vendit. Po zonë Krasniqi, ju keni qenë edhe zëvendës ministër. Sa në fakt kanë bërë përfaqësuesit tuaj në kuvendin e Kosovës apo qoftë edhe në institucione, në këtë rast nëse edhe ju personalisht ndini ndonjë përgjegjësi që është dashur bëhet më shumë në mënyrë që ndoshta të parandalohet ose të jepet një lloj alarmi. Sigurisht që ne nuk i ikim përgjegjësisë, ne të gjithë ne kemi bën nga pak për këtë çështje. Mirë, po do të thotë për të bërë, për të evituar këtë problematikë që kemi na në përgjithësi, po mendoj që institucionet qendrore, domethënë shteti, do të marr masa, ata i kanë përgjegjësitë më shumë se sa ne. Unë kam qenë zëvendës ministër, po se çka ka qenë dorën time, çka kam mujtun, aty ku ka mujtun edhe çka kam mujtë me bëj, kam bërë. Sigurisht që edhe në polici kur ka pas raste, edhe në për vende tjera, e kam gritë zërin, po deri ku ka shku zërin. Për shembull tash e kemi rastin e PES kur diskriminon nxënësit. Edhe është rasti konkret, pse ministra nuk merr hapa drejt për drejt, jo dhe këtë problem vetëm të ngrit me çështje me një shkrim në Facebook apo nëpër media, po të bën largimin asaj mësuese prej shkollës. Kjo është domethënë të merr mosat apo drejtori i shkollës, do të merr hapa drejt për drejt dhe konkrete për jashtimin e mësuesës. Ajo që më bëri përshtypje pra që shumica e fëmijëve që i pyet këto atë njëjtit tregojnë se vjojnë mësimet në përshkolla. Sa në fakt si janë shifrat sa i përket edukimit të fëmijëve, arsimimit tyre? Nëse ky trend është në rritje apo ka një lloj stagnimi? Jo, fal zotit, trendi i arsimimit në këtu në fushë Kosovë, po edhe në përgjithësi në Kosovë, tek komunitetit është në rritje, është një përgjigje shumë e vogël, ata të cilët nuk e ndjekin mësimin, për fat mirë, domethënë është këtu na ndjeki fat i mirë që e kanë kuptuar edhe komunitetet edhe prind e fëmijëve edhe prind përgjithësi që nëse nuk shkojmë në shkollë, të ardhmen nuk kemi të ardhmen të mirë. Në këto kushte, në këto situata, në këto rrethana, zotin Krasniqi, është duke u krijuar një ambient që këta fëmijë të përfundojnë të paktën shkollën fillore, për mos thënë që pse jo të vazhdojnë edhe në nivele tjera, qoftë edhe në gjimnaz, qoftë duke edhe ndoshta edhe në fakultet studime të larta, meqense pra duke që ka shumë bariera. Ka bariera, dhe më thonë ka bariera, mirë po na po mundomi bashkarisht me institucionet e komunës, që këto bariera t'i zhdukum edhe t'hecmi për para. Thashe dhe merë, po e thamë që sa i përket shkollëve tona, është shkolla Sen Mariza ku një përqindje bajagje e madhe në zëndës, vështë prej komunitetit tonë, të më thonë komunitetit të Romë, Ashkalia dhe Egjiptian, ku deri me tani edhe aty nuk është se nuk janë gjithë shka në regull, nuk është edhe aty është nuk ka racizëm, edhe aty ka racizëm, mirë po nuk ka racizëm ndoshta i dukshëm, ka racizëm i cili nuk është i dukshëm për neve. Ka shkolla ku më herët nxënësit tonë ju nul në për bankat e fundit. Mirë po tash me ngritin me evidisimit të komunitetit kam fillu që nga pak të eliminon edhe këto
Zonë Gratishi, të falenderoj shumë, unë me qëfë dhe të kësha intervjestu edhe një vajtë vogël që këtu përpretë, më me gjithatë, me qenë se janë të mitur, po mundohemi që sa do pak ti kursejmë nga paraqitja në ekran. Të falenderoj shumë, Zonë Gratishi. Falenderit shumë, falenderit për gjithë shka që boni për të mire në komunitetet. Falenderit, është obligimi yni profesional, do të vazhdojmë Arbresha që të shëndrojmë edhe më tutje pra këtu në lagjen 28-29 në Fush Kosovë, ku si që përmenda pra kryesisht jetojnë nga komunitetet Rom, Ashkali dhe Egjiptas. Jo pa qëllim kemi arritur në këtë pjesë tjetër, ku shpresoj Egzoni do të ndihmoj edhe me pamje të drejtë për drejta, pra jemi afër qendrës për bashkëpunim dhe integrim, ku në fakt kjo qendër edhe ndihmon fëmijët e këtyre komunitetëve pra që të arrin të kenë një mësim plotësues dhe ndoshta të ndihmoj sa i përket procesit mësimor dhe edukimit e arsimimit të tyre. Këtu po më pret pra që nga ardhja ime, jam mysafir i Artan Aslanit, i cili është aktivist pra në organizatën Balkans Sunflower, e cili jep një kontribut sigurisht sa i përket avancimit të më të tjeshëm të këtyre komuniteteve pakis në vendin tonë. Zonja Slani, fillimisht të falenderoj shumë për pritjen. Falenderoj shumë për ju e për kohën që keni nda më mirë me neve me qështjen tonë. Ne në fakt ju rasisht e zgjodhëm këtë vend, ku ju më tërguhet më herë që ju personalisht keni punuar dhe kontribuar në këtë qendër. Qëka shërben kjo? Qendra për integrim Fidan Lahu është qysh prej vitit 2002 ndërtume në bazë me komunitet, kurse Balkan Sunflowers Kosova prej 2007-ës, martit 2007-ës ka fillue me programe kryesisht për qështje në edukimit komunitetet Roma Shkali dhe Egjiptian. Kjo qendër ka fillim kur mbi 50% e fëmijëve që kanë njek mësimet në shkollën fillore kanë braktisur mësimin. E tash kem arrit dhe me thonë ku kjo qendër vinë vazhdimisht fëmija e moshës prej para fillore dherin klasën e pest, edhe ku numri ty në është në mëjna me thonë gishta që e braktisin shkollën në Selman Riza edhe Daud Bagujevci. Zonë Slani, sa po ndikojnë në fakt rastet, si kur ajo që u raportua më herë në Shkren Kosova, por edhe rastet tjera që ndoshta nuk arrinë që mediat ti pasqyrojnë dhe ti sjellin të publiku, sa po ndikojnë në fakt që të vështirësojnë aspektin e edukimit, arsimimit të nxënësve, sidomos të komunitetit? Realisht, për neve për komunitetet nuk është diçka e re që e kemë po dje në për media dhe që usilë vazhdimisht postimet dhe video, sepse unë i kom përjetue dhe ne si komunitete i kem përjetue vazhdimisht ato sfida. Unë kam kry shkollën, dhe me thonë, prej klasës parë deri tash nivel, dhe me thonë, masterit në programet kosovare. Edhe jo rol her jemi konë në asë situata. Po, fatkecisht diskriminimi dhe racizmi në Kosovë njësë shumë herët. Kur njësë herët? Njësë herët qysh prej ditës kur lindë fëmija shqiptarë. Prej dashuris i thojnë, wow, pas ka lindë një djallë, kë ka i zisi ma gjëpë. Momentin kur vjen fëmija në shpe, kur buhet fëmijat me ditë dhe kur dojnë me shtinë gjëpë, i thojnë fëmijës, apo flenë, a vjen ma gjupi. Edhe vazhdimisht qaj fëmi kur të rritet, bëhet mësus, bëhet polic, bëhet prokuror, bëhet politikan, merë për poste politike, edhe ajit, në më thonë... Vetëm të kuptoj qartë, nëse ti personalisht, pra se një pjestar i komunitetit, e shenjë loj racizmi të shqiptarët, marë parasysh këto që e përmendi, i shesi racist në këtë rast, ndaj jush, për ndaj komunitetet e tjera? Realisht vrehen dukshëm. Bile, po flasë në më thonë një përvoj që e kemë pasë edhe me komunitet. Përgjësi Kosovartë nuk përdu me gjutë topin gjithmonë të shumica, po flasë edhe për komunitete. Përgjësi në Kosovartë jemë pak racista, jemë pak diskriminus. Na kemë pasë program në qendër këtë, kur kemë diskutu me fmi, një mujtë ditë kemë punu me fmi, më falë, mësë me thonë, a i shoku shqiptare, ose shoshja shqiptare, po me thonë shoku i klasës. Dhe me thonë, kemë pasë qëllim një mujor me punu në qender, me flohë, me folë, mi trajtu e fmit njëjtës. Edhe komunitetet, thujnë, shoku shqiptar, shoqja shqiptare, e kështu me ra. Artan, a mund shme në nda personalisht, pra ju po e përmeni që jeni në nivellet larta të arcimimit, të studimit, a mund shme më tregu personalisht, qëfar sfida ke pasë gjatë këti rukëtimit tëndë?
ku je ndi ndosha i thyer ose e ke pas vështirë edhe me vazhdu shkollimin për shkak të barierave ose sfidave që ke as në shoqni të cilat kanë paraqitur. Realisht un thash edhe më herët, për me kon komunitet në Kosovë dhe me vazhduar shkollim, me kry shkollim do të më kon shumë person i fortë. Unë vazhdimisht them që inshallah edhe fëmia më nuk mund më ballafaqu me sfidat që më ballafaquan edhe me mujt me mrije me shkollim, mos me braktis shkollën, sepse kem punu shumë këtë drejtim. Edhe unë mendoj që fëmia në Kosovë, në përgjithësi, nuk po flas vetëm për komunën e Fushë-Kosovës. Komunitetet prej momentit kur dalim prej oborit shtëpisë, deri shkojnë shkollë, kthehen prej shkollës janë të diskriminuar, janë trajtuar si ndryshe. Momentin kur shihen si më të kaft në rrugë, dyshysh në përgjithësi janë më të ndrojtën, i janë përjashtuar prej shoqërisë. Më ia shpjegu një bashkëmoshatari, një qytetari të Kosovës, ndoshta edhe një fëmiu, pse jo, që na përcjell drejt për drejt, se si e përjeton një fëmijë në këtë rast nga komunitetet një ofendim direkt ose një lloj diskriminimi, një lloj përjashtimi nga rrethi shoqëror. Na vazhdimisht akuzohemi pse po braktisim shkollën, na vazhdimisht akuzohemi që na s'po dojnë më shkollue. Nuk ka fëmijë në botë që nuk do më shkollue. Po ai nuk pritet mirë në shkollë. Momentin kur vjen në shkollë, nuk pritet mirë pe shokëve të klasës, shoqes klasës, mësimdhënësit, stafit të shkollës, edhe ai automatikisht heziton të nesrit arsyetohet, po më dhem barku, jo s'po më dhem koma, jo s'kam pantolla, jo diçka, për mos më shkuën në shkollë, jo që s'don më shkuën në shkollë, më kënaq me shokë, edhe me shoqe, po për shkak që në shkollë nuk është mirë pritur. Nuk ka fëmijë në botë që nuk do më shkolluar. Kështu që kjo automatikisht ndikon negativisht te na për me u zhvilluar më tutje, me hec më përpara. Si e shihni, sepse ju në fakt jeni gjithmonë në punë me komunitete ndryshme, qoftë rom, maskali, egjiptian, i shihni nga afër mënyrën se si ata jetojnë. Sa është evidente diskriminimi i tyre, qoftë nga stafi shkollor, qoftë edhe nga bashkëmoshatarët i fëmijëve të komuniteteve në shkollat tona, institucionet arsimore? Realisht ka shumë që nuk shihen. Ka shumë ngjarje që mrena për mrena nuk shihen edhe nuk mujna me i po as mediat, as na si organizata si punojmë, po as prindet tyne. Ka mrena për mrena shkollës, edhe pse po flasim për komunën e Fushë-Kosovës, ku niveli diskriminimit është shumë ai vogël se në për komunat tjera, se është punu dukshëm. U vazhdu pe klasve të segregume, kur në konë dom pe komunitetet, ta shjen të klas të integrume, vazhdimisht punu, dhe me thonë shkolla Selman Riza i ka 50% të komunitetit, në më thonë, përbërjes totale. Vrejhet prap ka diskriminë, se e shohëm pushime gjata, për shemëll, fëmit nuk rinë zbashku, rinë grupe. Po, vazhdimisht, në më thonë, ka punë. Na po flasëm për institucionet. Institucionet e ka një pjesë fajt, po kur po vjen punat e institucionet, me reagu institucionet, unë e menej që po bohët vonë. Na dohet me punu edhe me prind. Shkolla dohet me punu edhe me prind. Kom ledhjet prindve, jenë shkshili i prindve që buhet. Këta vazhdimisht dohet me full që mësë mi ashtin kry fmive edhe mësimdhonsve. Mësë mi bo presion mësimdhonsve mi thonë që mësë ma ollë thmijën tem me një komunitet. Ose mësë le thmijën tem me nejt me një komunitet. Se pak ndikimi vjen edhe pi prindve. Në basë rastet dhe me thonë që kem pasë edhe maheret, print i hezitojnë milion fëmit e tyne me nejtë me komunitetet. Ata një e kini pasë dhe moment t'il, këndështë keni me ndu edhe me ndalë shkullimin? Po, ka pasë disa raste për tyne, po du me të regu një rast shumë freskët, kur qëta shumë rishtë a ze pina një kafe me një shëk klasës të filore. Edhe diskutu me ta dhe ta është diskutejshëm për diskriminimin. Edhe unë pithëm që po duha dhe me zbut situatën me thonë që për para u konë pak ma letë, ta shadim pak u bo ma evidente sen edhe dhe isha me zbut situatën, tha artam për du me të regu një rast. Tha, në njënën për ditëve është bo një mledhje në shkollën tonë. Edhe kër është bo një mledhje, vish për një dytë nuk është ftu në mledhje. Jënë ftu gjithë për në tjerë. Edhe aty o diskutue që shpjovje marre, njoj komunitetit, Artan Aslani, në gjush shqipe, po fletë ma mirë se jo edhe është ma javëncun, po bën eseja ma mirë, hartime edhe dhe me thonë gjitha këto, kur aj për shemëll gjuh amtare nuk e ka gjuh në shqipe.
është në rregull me ditë anglishtën, me ditë matematikën ose me ditë një lan tjetër, po nuk është në rregull njëoj komunitetit me ditë shqip më mirë se. Edhe u diskutue e gjithë mbledhja që u diskutue çysh spiovjemore. E sikur ti është diskutuar kontekstin që bravo mirë, është mirë çaj pedin, na ju do të më ngrit ato, do të më minimu ato, besoj që i shkon shumë më mirë e kish po hojrën edhe shoqënia edhe gjithë shkolla në atë rast. Artan po lëvizim vetëm pa këtu që ndoshta të kemi edhe një prapavit të lagjës, po duam ju pyet Artan sepse ju jeni edhe në kuadër të organizatës, pra mundoheni të ndihmoni gjitha komunitetet. Po shohim që shumë fëmijë pra vetëm janë gjatë gjithë kohës në rrugë, ndoshta nuk e kanë mundësinë e edukimit apo shkollimit në kushte që mund të kenë në këtë rast shqiptarët. Çka si është situata sa i përket mënyrës se si prind arrin me menaxhu fëmijën e tyre që me pas ndoshta një lloj shkollimi adekuat për ta. Çka ndikon, çka mundet me ndiku direkt shteti i Kosovës me përmirësu situatën nëse ajo është e rëndë. Realisht komunitetet roma shkali egjiptian nuk duhen trajtim barabartë. Nuk mëna me thonë që na po trajtojna barabartë edhe i kena menaxhue mirë situatën me komunitete. Nuk mëna me thonë që është trajtimi mirë nëse ty ta dhom një shishe ujë edhe unë e pi një shishe ujë. Ty na shtaki nevojë për dy shishe ujë. E komunitetet roma shkali egjiptian ka nevoja ma të noja. Çështja ekonomike, çështja strehimit. Për shembull kem shumë prind cilët çdo ditë ballafaqohen me elementet kryesore nuk i kanë ushqimin esencial, higjienën esenciale nuk e kanë për fëmijët e tyre. Çdo ditë shqetësohen mos piqet ai pe shtëpia, i cili nuk është shtëpi, nuk është pronë e tyre, janë tunajt e kanë zonë në shtëpi ose e kanë punë në shtëpi të braktisë, edhe janë të jetuar aty. Nuk kanë hapësirë të mjaftueshme për zakonisht, domethënë, e dim që familjet jetojnë me një dhomë, me një kuzhinë të vogël, nuk kanë hapësira të mjaftueshme që fëmijët me pas një kënd ku mund me mësue lirshëm. Nuk kanë të faktën një tavolinë ku mund me qit fletorën, me shkruar dhe me bëu detyrat e shtëpisë. Kështu janë kushtet elementare të jetës mungojnë. Edhe qeveria duhet me ndryshu qasjen e trajtimit barabartë. Nuk kemë nevojë për trajtim barabartë. Kemë nevojë ende për trajtim të veçantë. Për me mujt paktën çdo herë, për me mujt nëse dikush vrapon ma ngadal, duhet minimu ati që me vrapu pak ma shpejt edhe mu me dol barabart me personin i cili është udhëheqë shumë për para. Ashtë ma te për kur ka gjithë të sfida që për përmend? Po, vazhdimisht. Po institucionet, qeveria po flasën për këto, po flasën, po nuk po du vazhdimisht me gjufajen të komuniteti shumicë. Unë vazhdimisht kom qef me bortë edhe një farfoje të tunë, se edhe na kem përfaqësues politik, edhe na kem deputet, edhe na kem zëvendës ministra, edhe na kem këshilltar të kryeministrit, që ata duhet me punu ma shumë. Ata nuk mjaftën me bu një postim Facebook edhe mu solidarizue me një nxarje që ka ndodhë në pe. Po ata duhet vazhdimisht me punu që qaj nxarje mos me ndodhë. Se krejnë fund funit, hajde që ka po mu i ka me bu ministria ta me suspendue ose me largue, po që ka me ndodhë me thonë me tjertë fëmi. Kështu që duhet me ma shumë me punu edhe institucionet, edhe bashkë partijak, bashkomuniteti jo, ndë me thonë në këtë rast. Artan, krejnë fund, po du, e kam edhe Zoti Krasnishin ofër, krejnë fund një mesaj të fundit, mbi zhvillimin e fundit që patëm, ndoshta edhe për shoqërinë, po edhe për institucionë, shumë shkurtimisht lutem. Na bashkarisht, edhe pse jem të ndomë si komunitet e egjiptian edhe ashkali, na vazhdimisht i kem problematikat e njëta. Edhe mesajji i vetëm që ka është mos nga trajtën i barabartë. Kem nevoj për trajtim ma të veçantë. Afrona, nuk mëjna me ndryshu na vetë. Duhet me na një mu, me na izgat dore. Nëse neve nuk na izgat një dore, na kena më ardhë mu kecu. Nëse vishë diskriminohëm vazhdimisht, na kem me braktis shkollën. Kështu që mirë prit në shkollë, deri sa të ndryshuhet situata, deri sa të bëhen mësusa tonë, deri sa të bëhen mjek tonë, deri sa të bëhen polis tonë, na kem nevoj njëjtë, sikur qështë e kem... Krejnë fund funit, nëse këthejmë para 30 vjetë, komuniteti shqiptarë u konë situatën e njëjtë, sikur na qështë jemë tash. Kështu që dikush javë ka zgatë, juve durën, ju jeni tash sëtë ku jeni. Edhe ju, zgatë na durën neve që me ndryshue edhe mu konë, ju manalë si ju, po paralel me juve. Faleminderit shumë, Adam, zënë kërësi që krejnë fund një mesaj. Mesajë im është që në lugarisin si pasurije këti vendit,
mos na llogarisin vetëm si minoriteti egjiptian, minoriteti ashkali, në të na llogarisin si kosovar. Pikëpara jemi kosovar dhe jemi të këtij vendit, nuk kemi vend tjetër, nuk kemi ku shkojmë tjetër në vend vendin e tretë. Ka mundësi me shku azil, po ajo është e përkohshme. Pra vimi këtu, ne dojmë Kosovën, kontribuojmë për Kosovën, jetojmë Kosovën, në të llogarisin si pjesëtar të komuniteteve kosovare. Mirë, unë nuk kam as pak dyshim që këto thirrje tuaja dhe ky mesazh këtu në Infomagazin të ketë shkuar në veshin e gjithë qytetarëve të Republikës Kosovës, medjave, institucioneve, në mënyrë që ne të jemi të paktën të kujdesshëm kërshi komuniteteve dhe asesi të mos luajmë një rol diskriminues nëse fare nuk mund të ju ndihmojmë ose të bëjmë diçka për të përmirësuar situatën e tyre. Kaq nga kjo lidhje drejt për drejt, kaq nga Infomagazina sot përmbyllet nga tereni, do të takohemi sërish nesër. Miru pafshim.